Dëruar teleshikues, përshëndetje. Ky është emisioni Art Talk dhe un jam Roland QAFOKU. Partia Demokratike ndodhet në një moment shumë të rëndësishëm të saj. Jemi një vit përpara zgjedhjeve parlamentare dhe dilema e madhe është nëse kjo parti do kthehet në pushtet dhe do fitojë zgjedhjet e vitit 2021 apo jo. Në fakt ka nisur një proces për votimin nga antarësia për zgjedhjen e kandidatëve të këtyre zgjedhjeve. Dhe tashmë dihet që është parimi, është duke zbatuar parimi një antar një vot. Po si po ecën ky proces dhe a është e përgatitur Partia Demokratike për të ardhur në pushtet për të përgjigjur këtyre pyetjeve, për dhe një analizë më të detajuar të situatës politike në vend, un kam ftuar sot në emisionin tim Gazmend Bardhin, sekretari përgjithshëm i kësaj partie. Zoti Bardhi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve për ftesën dhe mundësinë. Zoti Bardhi, ka disa javë tashmë që Partia Demokratike ka nisur procesin e votimit të kandidaturave për zgjedhjet e vitit 2021, duke nisur nga antarësia. Është një proces që në pamje të parë duket shumë interesant, por ka dhe ai problematikat e veta. Në fakt, pyetja ime është e parë, si po ecën këtë proces? Në çfarë fazë jemi dhe çfarë po ndodh realisht në Partinë Demokratike? Javën e shkuar, kryesia e partisë ka miratuar një udhëzim të detajuar mbi rregullat se si do të përzihen dhe selektohen kandidatët për deputet dhe kryetar bashkie. Po. Një detyrim ky që buron nga ndryshimet në statutin e partisë të realizuar në vitin 2018. Aso kohe ne përcaktuam statut që nuk do të jenë më organet qendrore të partisë i vetmi institucion i përfshirë në përzgjedhjen e kandidatëve, por një rol të rëndësishëm në proces, do thoja më të rëndësishmi në proces, do ta ketë antarësia e partisë. Në momentin që flasim, janë zhvilluar sipas parashikimeve të udhëzimit të gjitha mbledhjet e kryesisë në gjitha degët e partisë, ku është përcaktuar kalendari për përmbylljen brenda afateve të përcaktuara në udhëzim të fazës parë të procesit. Faza parë e procesit nënkupton që në gjithë territorin e Shqipërisë, antarët tanë do të kenë mundësi që në mbledhje të strukturave tona të bëjmë propozimet e tyre për kandidatët për deputet dhe kandidatët për kryetar bashkie. Pas këtij momenti, propozimet e antarësisë, ku secili antar do të ketë drejtën për propozuar vetëm një kandidat, do t'i vinë një komisioni që do të ngrihet brenda datës 25 korrik, që quhet Komisioni i Vlerësimit të Kandidatëve. Kryetari i saj është zoti Iruli? Komisioni nuk ka kryetar sipas statutit, sipas statutit të partisë komisioni ka vetëm 5 antarë. Cilët janë ata? Nuk janë caktuar akoma. Kur do të caktohen? Do të caktohen brenda datës 25, siç thot vendimi i kryesisë i miratuar javën e shkuar. Dhe sipas eksperiencave më të mira të vendeve që aplikojnë një proces të tillë në partitë e tyre, antarët të këtij komisioni do duhet të jenë personalitete politike apo të jetës publike në vend, cilët kanë mundësi për bërë një gjykim, qoftë politik, qoftë cilësive dhe meritës së kandidatëve, dhe në këtë kuadër ne jemi duke kontaktuar personalitete politike apo publike për të bërë pjesë e këtij procesi dhe për të qenë antar të këtij komisioni. Pas selektimit që bën komisioni, pra verifikimit të kushteve të secilit prej kandidatëve, më pas lista i kalon përsëri antarëve të partisë, cilët sipas parimit një antar një votë, do duhet të konfirmojnë kandidaturat e selektuara nga komisioni. Dhe secili antar, sipas parimit një antar një votë, do të ketë mundësi për të kontestuar kandidat që sipas tij nuk duhet të jenë në listat e deputetëve. Dhe pasi përmbyllet dhe kjo fazë e tretë e konfirmimit të kandidatëve nga antarët e partisë, më pas kryesia qendrore e partisë dhe Këshilli Kombëtar do duhet miratojnë listën zyrtare të kandidatëve, qoftë për deputet, qoftë për kryetar bashkie. Zoti Bardhi, siç e thatë ju, duket shumë interesante kjo dhe gati të vjen që të antarësohesh në Partinë Demokratike. Do të bëhesh shumë mirë. Me vërtet. Po prit, se tani fillon ajo. Okej. Tani 80% thatë ju. Po. Antarësia. 80% është parashikimi i statutit, jo më pak se 80% e kandidatëve që do të përfshihen në listën zyrtare të Partisë Demokratike, do duhet të jenë emra që vijnë nga lista e konfirmuar nga partia. Problemi është ai 20% që s'më del llogaria. Ndërkohë, ta bëj unë llogarinë, ndërkohë që jo më shumë se 20%
do të jetë vendimarrje e kryesisë për le të themi prurje të reja nga bota akademike apo shoqëria civile, po mbi të gjitha për të rregulluar nëse do të ketë nevojë çështje që lidhen fjala vjen me kuotën gjinore apo me një kuotë statutore që ne kemi. Kuota gjinore ku rregullohet? Nga kryesia apo nga antarësia? Nga kryesia, sepse antarësisti nuk mund të diktosh. Nuk ne dikton dot. Që të zgjidhi, po themi apo të propozoj një gjinit caktuar dhe pikërisht kjo kuotë jo më shumë se 20% këtu i është lënë kryesisë për të bërë rregullimet. Do të jeni në dieni. Më thatë që do bësh mirë që të antarësohesh në PD. Antarësohesha me shumë qef, po s'më del llogaria me këtë 20% që se këtu ju kryesia, një dhe këtë 20% që dhe aq është lista. Do të thonë fjala vjen jo, me llogari. Jo, nuk është aq, sepse jo, Partia Demokratike. Jo, lista fituese kam fjalën. Me 20% që as lista fituese nuk mund të jetë kur 20% sepse ne do të jemi parti fituese. Po nga dini këtë? Këtë e dim, e para nga kontakti që kemi përditshëm me qytetarët. Kontakte ka Rama për ditë anë, thot fiton dhe ai thot. Njeri do fitoj. S'më rezulton të ketë kontakte, besoj ndani të njëjtin qendrim apo vëzhgim me mua që mund të ketë mbi 6 muaj që s'ka takuar një qytetar, nuk ka dalë në asnjë rrugë të Shqipërisë. Po 3 muaj, po 3 muaj ishim mbyllur ne, 3 muaj ngelën. Asnjë shqiptar nuk ka takuar, më beso për këtë. Nëse ti di një takim të zhvilluar me qytetar, ma thuaj ku ka qenë, në cilën zonë të Shqipërisë. Edhe ne gazetarë qytetar jemi, kemi takuar zotin kryeministin. Unë po flas për një kryeministër që del, dëgjon edhe Zoti Bardhi, 20% e përcakton kryesia, e përcakton kryetari, dhe aq është lista. Jo, nuk është aq se ne nuk kemi marrë kur 20% votave të elektoratit. Jemi partia në zgjedhjet e shkuara. Ata që janë të sigurt fitues. Po pra, 20% e listës nuk kemi qenë kur fitues, rezultati jo nuk ka qenë 20%. Tani, ka qenë gjithmonë. Unë nuk jam naiv. Ka qenë gjithmonë 20%. Ata 3-4 të parët bëhet fjalë, pastaj jo, pastaj fillon lufta. Bëhet fjalë për atë përqindje që merr partia në zgjedhje dhe Partia Demokratike nuk ka marrë kur 20% të votave. Tani, po ta fillojmë të jepni marrjes së votave, po si. Keni dalë para 3 vjetëve skandal fare, shifra me ulë. Sa kemi dalë? 20%. Po nuk kemi dalë 20%, po kemi dalë çik më shumë. Atëherë bie, po jo, themi analiza juaj, që e kam fjalën që 3-4 të parë janë të sigurt. Kjo varet nga qarku se në Tiranë për shkakun nuk janë 3 apo 4 të parë të sigurt, janë më shumë se sa. Zoti Bardhi i parë në Tiranë ose i dytë në Tiranë, apo 3 apo 3 apo 4. Po kjo nuk ka asnjë rëndësi. E rëndësishme është që kryesia e partisë ka një pushtet të limituar në përzgjedhjen e kandidatëve edhe e ripërsërisë. Nuk nënkuptohet automatikisht aplikimi i kësaj kuote nga kryesia. Nëse kandidaturat e konfirmuara nga antarët jo vetëm përmbushin gjithë pritshmëritë për një përfaqësim të denjë politik, po nga ana tjetër kanë të respektuar brenda vetes kuotën 30% të gjinisë nën përfaqësuar. Sigur të çmendet antarësia dhe V1 atje jo, me ata këpërata. Antarësia jo nuk të shmëndet. Antarësia ka treguar gjithmonë. Tu e shmëndur popullin në festatën o zoti? Antarësia ka nuk jam i sigurt që ka qenë shmënduria e popullit as ajo ngjarje që apo ajo periudhë kohore që ju përmendni, por e sigurt është që antarësia do të ushtrojë këtë të drejtë statutore me përgjegjshmëri të plotë. Un kam besim të plotë që antarët do dinë të tregojnë integritet dhe përgjegjshmëri në përzgjedhjen e kandidatëve. Shumë relative kjo, në si e ke të sigurt, si e ka që sigurt ti antarësia. Antarësia është një atje banor në fshat atje, si do ti besosh ti atij të votoj për Gazmend Bardhin? Po pse do duhet unë të besoj ty dhe jo këtë antarin? Atë në majtë malit atje? Atë në majtë malit. Unë nuk mund të pranoj asnjë paragjykim për asnjë antar të Partisë Demokratike, sikundër për asnjë qytetar të Republikës së Shqipërisë. Secili shpreh atë që ai mendon, shpreh atë cilën ky qytetar beson. Dhe un kam bindjen që antarët do t'rregojnë përgjegjshmëri në këtë proces. Megjithatë ishim sepse është pak kontradiktore. Nga njëra anë thoni pse i është lënë një kuotë kryesisë, nga ana tjetër pse do duhet i besojmë antarëve. Ne jam këtu për të bërë nuk i besojmë, e kuptoj, po nëse nuk i besojmë. Dhe ky është emision Artok, ë? Pikërisht. Prandaj edhe un po përpiqem të bëj edhe un po përpiqem debat. Nëse ne nuk i besojmë kryesisë partisë, po nga ana tjetër nuk i besojmë as antarëve, pyetja është kush do ta përcaktojë listën.
që kështu kjo ndërthurje dhe kjo mundësi që është dhënë së pari antarëve për të përzgjedhur kandidatët dhe së dyti kryesisë partisë për të bërë rregullimet e nevojshme për një përfaqësim dinjitoz të demokratëve në listën për deputet apo kandidat për kryetar bashkie, është ndërthurja më e mirë për të siguruar një listë cilësore dhe një listë që respekton parimin e meritokracisë. E ripërsëris, kuota që është lënë në dispozicion kryesisë nuk nënkupton aplikimin e domosdoshëm të saj. Kjo kuotë aplikohet vetëm në rastet kur ka nevojë e ripërsëris për të rregulluar kuotat gjinore, si dhe për të rregulluar kuotën statutore që ne kemi për përfaqësimin e të rinjve. Pra të rinjve nën moshën 35 vjeç në sa është përqindja e të rinjve? Është jo më pak se 10% e listës. Siç e zbatua atëherë në kaluar që zvutas atë Jo, kishte shumë të rinj që ishin pjesë e listës dhe do thoja mund të ishin mund të ishte më shumë se sa Belind Kliçi. Mund të ishte më shumë se sa 10%. Unë nuk di që të ketë ndonjë emër të përvetshëm që ka emër të përvetshëm, ajo është nga skandalet që keni bërë tani. Që ka një vend të sigurt në Belind Kliçi e ka sipas statutit vendin e sigurt. Ju se vendosit. Nëse ka një dispozitë të tillë statutore, do të jepsha të drejtë ty, por nuk ka një dispozitë të tillë statutore që jo për përqindjen, thatë për përqindjen, jo më pak, jo më pak se 10%. Dhe kryetari s'është? Përqindja nuk është me emër, përqindja është me kategori dhe unë po flas për kategorinë e të rinjve në moshën 35 vjeç. Më thatë që nuk kishte herën e shkuar dhe unë po për të konfirmoj që kishte të rinj në moshën 35 vjeç që ishin pjesë e listës. Mirë po në 2017-ën kjo nuk ishte një detyrim statutor, një kuotë statutore. Në 2018-ën është vënë si kuotë statutore. Statuti thotë jo më pak se 5%, kryesia me propozim kryetarit partisë e ka dyfishuar të kuotë për përfaqësimin e të rinjve në 10%. Pra jo më pak se 10% do duhet të jenë nga të rinjt në moshën 35 vjeç. Zoti Bardhi, kam këtë pyetje. Në rast fitore dhe në rast humbje, i kujt është merita dhe kujt është dështimi me këtë formulë që ju keni gjetur? Se thashë që kështu teorikisht është shumë e bukur, por praktikisht ka plot probleme. Po që të themi që është një zgjedhje veçantë është. Tani, nëse Partia Demokratike arrin sukses, siç thoni ju, kjo do të thonë i atribohet antarësisë apo kryesisë? Dhe nëse humbet Partia Demokratike, antarësisë apo kryesisë? Merita për fitoren e zgjedhjeve të ardhshme nga Partia Demokratike dhe koalicioni i opozitës bashkuar. Kjo s'ka ndodhur. Është win. Merita për fitoren e ja morë të Berishës, ja morë të Partisë Demokratike këtë stilin. Dhe opozitës bashkuar do të jetë e qytetarëve shqiptar që duan ndryshimin, kanë kuptuar që nga zgjedhjet e lira dhe ndershme baroni punia me PD-n një qeverisje normale. Unë për PD-n po flas. Se po thoni qytetarët, PD-n jese qytetar ku i di? Unë po jap. Ka dhe s'ka antar të PD-s. Unë po jap meritën qytetarëve. Sepse nëse... Sa antar ka të regjistruar Partia Demokratike? Mbi 100.000 antar. Nëse ju mendoni që ne do vim në pushtet A, po do jemi fitues në zgjedhjet e ardhshme për shkak se do votoj vetëm Partia Demokratike, kjo nuk qëndron në gjykimin tim. Ne do të fitojmë zgjedhjet për shkak sepse qytetarët do të na besojnë me votë lirë qeverisjen e vendit. Prandaj merita për fitoren e opozitës në zgjedhjet e ardhshme do të jetë e qytetarëve, nuk do të jetë as antarëve të Partisë Demokratike, as e kryesisë Partisë Demokratike, as e një institucioni. Sa është ndikimi i kryetarit Basha i leadershipit të Partisë Demokratike i kryesisë Partisë Demokratike në këtë përzgjedhje të këtyre? Aq përgjithësi sa që një statuti i partisë i miratuar në kuvendin. Jo ndikimi, ndikimi, ndikimi. Ka ndikim atë? Aq ndikim saç i lejon
statuti I Partisë Demokratike. Statuti për këtë. Po nuk ka ideale këtë tani se. Jo, kështu është realiteti dhe unë të ftoj që si media të ndiqni në mënyrë intensive gjithë procesin. Procesi është transparent. Nuk kemi, pse nuk kemi transparent? Nuk kemi ai transparent tani, do ju po thëshit ai. Pse nuk kemi transparent? Po nuk në çdo mbledhje tuaj nuk ka kamerë, se keni bërë një premtim zoti Basha. Ju jeni I lirë të vini, unë nesër filloj takimet në qytetin e Shkodrës, të sillni kamerat tuaj në çdo takim ku unë do të jem prezant. Po të njëjtën garanci. Po të filmohet dhe të regjistrohet gjithçka që diskutojmë atje. Patjetër. Se do thoni dilni për jashtë kamerat tani, se kemi ashtu kemi muhabet. Nuk kemi thënë kur dilni për jashtë, po ta bëj ftesën publikisht, sikundër në cilësinë time si sekretari përgjithshëm të siguroj që në çdo mbledhje të çdo strukture të partisë ku ju dëshironi të jeni pjesë gjatë këtij procesi, keni autorizimin tim për ndjekur të plot të gjithë këtë proces. Procesi vetë garanton transparencë për shkak sepse ka pjesëmarrje të një numrit konsiderueshëm të anëtarëve të partisë, do të jenë përfshirë në këtë proces. Mbledhjet gjatë këtij procesi janë me dyert të hapura, pra nuk kemi asgjë për të fshehur në këtë proces, sikundër gjitha fazat e tjera të procesit do të jenë transparente. Si përgjigjeni atyre juve që thonë që zoti Basha po e bën këtë se do që të heqë përgjegjësinë vetja nëse humbet? Do me të njanë, besoj unë të njëtët njërës që thonë pse zoti Basha mori përgjegjësim për të hartuar vetë listën në vitin 2017, pra është... Jo, ti përgjigjemi këtyre e njërë, pasaj atyre? Po, janë të njëjtët, më besoj që janë të njëjtët. Pra janë të njëjtët që kur një veprimit caktuar bëhen nga kryetari, thonë nuk do të bëj kryetari, dhe në momentin që kryetari dhe kuvendi kombëtar I partisë ka miratuar që këtë proces do të bëj në konsultim të ngusht me antarësin, thonë pse I lihet antarësis, sepse do duhet bëhet nga kryetari. E rëndësishme është që ne kemi marrë modelet më të mira të partive si motra në Europë, por jo modelin vetëm. E kujt? Por jo vetëm, si? Modelin e kujt keni marrë? Kemi marrë modelin e partisë konservatore në Britaninë e Madhe. Po ju e dini që këtu janë shqiptarë, nuk janë anglezë konservatorë? Po unë nuk besoj se shqiptarët kanë diçka më pak se sa jo, s'thash më pak. Anglezët kanë cilësi të veçanta? Gjermanët, pa diskutim. Po jo, jo më pak apo më shumë, po cilësi të veçanta kanë? Pa diskutim. Po tani ne jemi shoqëri kështu tani, tani shoqëri me fise, me familiaritet tani. Këtu I kemi tani, si anglezët nuk janë kështu tani, ne këtë kemi. Ne kemi karakteristikat tona, po kjo nuk na bën një popull që meritojmë më pak mundësi apo standarde. Jo, që kemi faj si popull kemi që çkemë tënë, se po isha ashtu do ishim si Anglia. Ta themi këtë se patrioti më I madh është ai që i vën duket të metat e popullit vet. Dakort jam dhe me këtë, por unë nuk ndaj qëndrimin që fajin e kanë të tjerë. Gjithmonë përpiqem të shikoj çfarë kam unë në dorë për të bërë më shumë. Miku tuaj, dhe jo për t'i thënë. Ky popull i dha miku tuaj 1 milion vota. Tani kush e ka fajin? E ka Rama apo populli? Unë nuk mendoj që i dha populli 1 milion. Si, i dha 1 milion vota I dha tani. I dha populli 1 milion vota. Edi Rama mori aq vota sa që kishte në 2009, as një vot më shumë, adje kishte ulje në 2013, si kundër mënyrat... Kryeministër mund bësh me dhunë, kryeministër mund bësh bashkëpunim me... Ja, dhunë tani së është bërë kryeministër me dhunë, e mojë 1 milion vota tani. Mund të bëhesh në bashkëpunim me krimin organizuar, pra të cakton kandidatët Niçja, të mbledh votët Niçja, I kemi gjuar gjithë ato, nuk është se po themi diçka që nuk e kemi parë, në që fëse duham bëllim sytë, kjo është gjithë tjetër, në që fëse duham të athjeshtojmë problemin... Miro, a I mori 1 milion vota, ja po jeshim një 200.000. Po a ishtë duham që të mos jeshë fitues, po kjo nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që një qeverisje do duhet bazohet në zjedhje të lira dhe të ndershme. Edi Rama nuk ka fituar ndo njëherë zjedhje të lira dhe ndershme, Edi Rama ka fituar mandate të blera, ka fituar mandatet siguruara nga krimi. Ky është si fjalim tani. I organizuar në intervistë. Ky është realitet. Ai ka 7 vjet kryeministër, herën e parë mori 1 milion vota, herën e dytë mori vetëm tërë tani. Ai ka ish kryeministër. Mori zgjedhjet e lira të ndershme. Por kishte manipulim po se ne dëgjuam pa atëherë. Gjithë. Po atëherë si? Po jo, jo kishte manipulim, po ai mori dhe vota. Ju thoni s'mori asnjë vot. Jo, nuk thash s'mori asnjë vot. Ai u bë kryeministër me 1 milion vota. Asen Veroca si ka marrë 1 milion vota? Jo, nuk u bë. Si ka marrë? Nuk u bë me 1 milion vota nëse shikon rezultatin. Unë e kuptoj që propaganda e qeverisë ka ndikimin e vet,
Por nuk ka marrë sepse kjo 1 milion vota nuk rezulton. Këtë mënyrë pyetja bëj dhe kryeministit, nëse më keni ndihmë. Jam plotësisht dakord. Jam plotësisht dakord. Lutem. Jam plotësisht dakord. Jo propaganda në shifra e kam fjalën, jo që ju më herën e parë a mori jo nuk mori. Që u bë kryeminist 1 milion vota? Partia Socialiste nuk mori. Komplet koalicion që u bë ai kryeminist. Ah, okay, domethënë dhe votat e Lëvizjes Socialiste për Integrim. PD-use me radhë do duhet ja ata votojnë që Rama të bësh kryeministë. Do t'ia faturojmë. Jo, ata ishin në një aleancë po, me Edi Rama. Po pse Lësia apo punon që bashkë të jetë kryeministër? Pa diskutim, por Lësia. Por Lësia është në një aleancë me Partinë Demokratike dhe sigurisht punon çdo ditë për votat e partisë. Po që bashkë të bëhet kryeministër. Votat e partisë vet, pa diskutim, po, sepse ka një drejtues. Dhe në atë kohë po punonin që Rama bësh kryeministër. Ne po flasim për qeverisje. Qeverisja nuk është vetëm kryeministri. Qeverisja është më e gjerë se sa vetëm kryeministri. Por e ripërsëris, në zgjedhjet lira dhe ndershme, Edi Rama dhe Partia Socialiste nuk kanë fituar asnjëherë. Se çfarë ka ndodhur në zgjedhjet e 2017-s e ka parë bota mbar. Nëse hyn edhe analizon pak më në thellësi ato përgjimet e dosjes 339 që vazhdon akoma hetime pranë SPAK-ut, do të shikosh që nuk ka aq sa ç'ne kemi dëgjuar, pra nuk është vetëm Niçja edhe pjesa tjetër në qarkun e Dusit, por një manipulim tre fish më i madh është bërë në qarkun e Tiranës. Prandaj dhe do të ishte shumë mirë, sikur në vend që të krijoni mitë të rreme të fitores Edi Ramës apo 1 milion votave që qytetarët i kanë dhënë atij apo që fajin e kanë qytetarët që i kanë besuar një kryeministri të keq, do duhet t'i bëjmë apel prokurorisë për t'i dhënë fund pa ndëshkueshmërisë sa atyre që vjedhin vota, dhunojnë vullnetin e qytetarëve dhe marrin pushtet me metoda dhe forma kriminale. Zoti Bardhi, okay, dakord, i marrim të gjitha këto të situatës së qeverisje, së të Ramës, i marrim të mirë qena, edhe në qovë se ju kundështon dikush, po i marrim të mirë qena. Po Partia Demokratika është gati për të radhën pushtet. A ka një frym që këto 100.000 vota i keni sigurta, por rathët e pushtetit janë më të zgjeruar se sa këto 100.000 vota? Kjo nuk ka asnjë diskutim. Po si e kuptoni këtë? Si ta kuptoj unë, për shembull, po i pyes këtu që për shembull këtu në Selin, se ju falenderoj që më keni ofruar këtë ambient, këtu ka një frym që shiko, të kuptoj unë që do vi Partia Demokratike në pushtet, se që ka një çik qetësi, më trem kjo qetësia këtu në godinën tuaj. Qetësia është sigurisht sepse ne jemi duke regjistruar këtë bisedë dhe nuk mund të kishte jo, në godinë themun, po këtu se në regjizorit në godinë e gjithë godina dhe zyrtarët e partisë janë në krye të detyrës. Sikundër besoj bijem dakord të dy që fryma e fitores nuk është në selinë qendrore të partisë demokratike, unë kam një mendim tjetër. Fryma ndjehet në lagjet edhe në shtëpitë e çdo qytetari. Lagja ime me thënë drejtën s'ka frymë fare aty vetëm socialistë. Një herë në muaj bën një mbledhje dhe PD-n së shofare, për shkak të lagja ime. Unë nuk e di ku e keni ju vëllaqe. Te kryqëzimi ishte 1 vjetori. Ata janë gjithkohën në po si kanë parë fare, ja, në lagje. Ndoshta nuk ju përkojnë. Po vinë edhe jo më çat përkojnë. Me të vërtetë hyrjes dhe daljes tuaj nga shtëpia, po kjo nuk ka fare rëndësi. E rëndësishme. Ama thuaj ti kryetarit të 21-shit tuaj, vit në takoj në një ditë mua. Thuaj. Okej, doja them. Unë se kam parë asnjëherë, ja po ta them kështu publikisht. Ata të PS-s, orë më çuditsin orë. Bëjnë mbledhje një muaj, bëhet një tur me madh aty një herë në muaj. Nuk më rezulton kështu, por nuk ka rëndësi. Tani un jam njëri serioz, nuk kam. Dakor, e marr mirë. Do sa, për shembull, po dënum se shofar aty, jo po ta them kështu. Okay, do ta marrim qafa të çkretin, ku keni aty, po kështu është. Jo pa merak, sepse un si sekretar përgjithshëm kam të tjera një simatse për të vlerësuar punën e kryetarëve dhe nuk më rezulton tani dhe gazetarëve nuk na shpëton ai syrin, apo? Ndoshta jeni i zënë me punë të tjera, unë nuk besoj që ju keni mision të monitoroni aktivitetin e Partisë Demokratike në njësin shtat. Ndërkohë që detyra ime si sekretari i përgjithshëm, unë nuk e kam atë mision. Ju jeni po unë si banor që ju jeni në një sistem më shtat, nuk më shpëton që se si funksionon PD-ja aty. Këtë ta them me siguri. PD-ja aty dhe në gjithë Shqipërinë funksionon në mënyrë të shkëlqyer,
strukturat gjatë gjikse kohë kanë qënë në aktivitete politike si pas agendës që ka shpalur sekretariati I partis, kam përshtypje nuk ju ka kontaktuar ju, sepse kanë perceptuar në doqtaj që jeni votues I sigur të partiz demokratike. Dhe zakonisht, për votusit... Kjo shumor demokrat një vit për asgjede, po që kojmë dhe votusit... Për votusit e sigur të partiz demokratike... Nuk I takoni, keni sigur. Prandaj nuk është e sigur që a do vini apo jo në pushtet. Për votusit e sigur të partiz demokratike, ndoshta është lënd për një moment tjetër kontakti edhe trokitja në derë. Kjo edhe për shaka për kritikën apo konstatimin që thoni se keni bërë për drejtuesit e degës në lagjën tuaj. Por më besoni që vetëm jo më larkë se para dy ditësh kanë qënë në një mbledhje pikërish kryesia e kësaj dege që më zgjenjen që jo nuk më sekretari përgjithshëm të thonë po bëjmë namin atë. Mua nuk më gënjen askush të garantoj që ajo të paktën ajo degë është një nga degët më të mira që ne kemi në Tiranë. Zoti Bardhi, prap kam ngul te kjo fryma. E kam ngul sepse të paktën në një çerek shekulli un jam si gazetar qëmtues dhe shikues I vëmendshëm I ngjarjeve dhe situatave politike dhe nuk e shikoj këtë realisht këtë frymën. E shikoja në 2004, një vit para se të vinte PD-ja në pushtet, kishte frymë që të shkemë të dhe gumzhinte PD-ja. E shikoja në 2012 edhe kuptoj që pse do vinte në pushtet. Do të thonë, ishte një nuk e shikoj këtë, ta them hapur tani, nuk e di çfarë mund të ndodh. Ti thua, nuk është këtu se li, po është në përlagje. Unë as lagje se shikoj këtu se shikoj, më thoni një vend ku të vete ta shikoj. Në rrugët dhe lagjet e Shqipërisë. Të nxis që të dalësh pak më shumë në lagjen tënde. Ato tre muajt e pandemisë, do të thonë sikundër edhe në ne kemi qenë krye detyrës edhe gjatë kohës pandemisë. Edhe strukturat tona kanë qënë në krye të detyrës. E mirë kuptoj, ndoshta jeni shumë I zënë me punën tue, dhe është normale. Po ma tha disa herë këtë, po sa I vëmëndë që mi amunë. Por të nxisë që të dalësh më shumë në lagjet e Tiranës dhe të Shqipërisë, dhe do shikosh që jo vetëm ka frymë. Ha, imaginoni mua që duke dalë dhe jetë Tiranë të shumë. Jo, duhet keni më shumë kontakt me qytetarë. Hapja e Partisë Demokratike, tani, po ma thatë dhe këtu që Partia Demokratike është hapur, edhe unë t'jem prapë të dalën për lagjet e Tiranës dhe të Shqipërisë, dhe thënë nuk do shkonde fare. Tani, keni, deri tani keni ftuar vetëm Gens Rulin, pa diskutim që është një personalitet, dhe unë e respektoj e vlerësoj është nga ta njerës që kam pasur gjithmonë dëshirë ta intervistoja dhe intervista me të më ka dalë fantastike dhe kujtoj njerë kër ishe ministri bujësis me sinceritet tha sa kushton një bukë, zoti minister I bukës, dhe përdo një ushimit tha unë nuk e ditha sa kushton dhe e tha me si për nuk e ditha, zvete ta bëju dhe kjo bërë lajmë atere por a me aftohet me Gens Rulin që vete hapër partijet demokratike ku I keni Josefina Arbeni Mami Astrid Patozi, tjetri se ju nuk mund thoni që ata I ikën edhe kaq. Domthon, hapje nuk quhet hapje me Gens Rulin. Pranvera me Ilule nuk vjen. Qofse ju e quani hapje vetëm me Gens Rulin, është lule vetmuar Gens Rulin. E kuptoj. Me sa kuptoj ka një keq kuptim të termit hapje, të paktën siç e kuptoj unë dhe siç e kuptoni ju. Sepse hapje nuk do të thotë që figura qendrore të partisë demokratike, që kanë qënë aty, janë aty, kanë një jetë që japin kontribut për partin demokratike, të marrë një detyrë të caktuar dhe kjo quhet hapje. Nuk është kjo hapje për një parti. Hapje për një parti do të thotë të japësh mundësi dhe shanse personave që kanë patur një kontribut në parti apo edhe në shoqëri, por që nuk kanë qenë në vit parë për të angazhuar në një parti politike, që të kenë mundësi për të angazhuar. Kjo konsiderohet hapje. Pra hapje nuk nënkupton që fjala vjen me qenë se përmendet zoti Ruli, nëse do të marrë një detyrë caktuar në një komision të caktuar, kjo konsiderohet hapje. Nuk është kjo hapje për një parti politike. Hapje për një parti politike do të thotë që cili do
qytetar I Republikës Shqipërisë që dëshiron të jap një kontribut në Partinë Demokratike, të ketë mundësinë ta jap këtë kontribut. Kjo është e sinqert për ata që kanë kontribute, kanë qenë dikush në drejtimin e shtetit shqiptar dhe ti i thua atit që është I panjor. Tani, unë flas për konkretisht, cili është mendimi juaj, zoti, se jeni numri 2 I Partisë Demokratike, për zonjën Topalli? Unë nuk thash, i panjohur, nuk e kuptova nga nxorët këtë. Jo, do të thash që thatë që nuk ka qenë në nivelet lartë, apo edhe një qytetar I thjeshtë. Jo, thash nuk ka qenë në nivelet larta, thash komplet të kundërtën e kësaj që ju po thoni. Ajo që unë thash, për të mos krijuar edhe keq kuptime, ishte që funksionar të lartë të Partisë Demokratike, që kanë dhënë kontribut. Po? Kanë vendin e tyre në Partinë Demokratike. Dhe fakti nëse marrin apo jo një detyrë të caktuar nuk nënkupton hapje, sepse ata janë pjesë e Partisë Demokratike. Po, zonja Topalli pjesë e Partisë Demokratike? Pa diskutim, sako zonja Topalli ka qenë nënkryetare e Partisë Demokratike, ka një kontribut caktuar në Partinë Demokratike, një kontribut shumë të gjatë. A keni kontaktuar në njërë me zonjën Topalli? Do të dalë dhe në kam kontaktuar apo jo. Ka një kontribut të gjatë në Partinë Demokratike, ka një karrierë shumë të mirë brenda Partisë Demokratike, ka përfaqësuar Partinë Demokratike për disa vite si nënkryetare e kuvendit, më pas për 8 vite si kryetare e kuvendit, ka qenë një zë I fuqishëm brenda Partisë Demokratike. Dhe detyra më e lartë I infemër në hierarkisht dhe historinë e shtetit shqiptar. Ka marrë besim dhe mbështetje nga demokratët. Gjatë gjithë karierës së saj politike brenda Partisë Demokratike. Po, po, ta themi nga Sali Berisha, po. Jo vetëm nga Sali Berisha, ka marrë besim. Ata se dini juve se atëre si shqit ju, ka marrë nga Sali Berisha dhe... Unë jam një demokrat, I cili e kam bështetur, zonjën Topalli. Dhe nuk mund të thua sot, sot, sot. Nuk mund të thuash nuk ishe zonja Topalli, sigurisht. Jo, si ishe këta fjallin që ka qënë miri atëhere... Ka qënë, po sigurisht, po kam qënë demokrat dhe atëhere, dhe kam bështetur të gjitha figurat qëndrorit Partisë Demokratike, njëra për tyre ka qënë dhe zonja Topalli, ka qënë nën kryetare e Partisë Demokratike. Sot, se cili prej funksionarve të lartë gjatë gjithë viteve të Partisë Demokratike, ka detyrimin, që të mbështes demokratët e zakonshëm në Shqipëri. Demokratët që kanë ushqyer besim dhe mbështetje ndër vite. Zonja Topalli, keni takuar. Ndër vite, unë nuk merre me emra konkret dhe nuk kam... Jo, duhet merre një me emra konkret, jeni numri 2, zoti Bardhi. Po, por nuk kam asnjë arsye për zbardhur agendën se këtë takoj gjatë ditës. E rëndësishme, po s'është larguar në njërë zonja Topalli, unë nuk besoj, edhe nëse ju shkoni e pyesni tani, a jeni larguar nga Partia Demokratike, t'jeni t'sigur që nuk t'a pohon largim nga Partia Demokratike, s'ka se si të pohoj largimin nga partia... Po a është në Partia Demokratike? Nga partia që I ka dhënë shumë dhe për cilën zonja Topalli ka dhënë shumë, pas një diskutim, sepse është një marrëdhënie besimi mes atyre që të kanë besuar, pra demokratëve... Më devijuat, pak. Demokratëve, jo nuk të devijova, demokratëve, dhe sigurisht dhe ti I ke shërbyer demokratëve, ku jeni një funksion të caktuar brënda partisë. Këshu funksionon një parti politike? A ka personat të tjerë dhe figura po I afron, është duke I afruar në gjithë të proces që ajo po I quan hapjet madhe, një që në fakt nuk po duke të hapje madhe. E para njerës, nësë kemi thënë hapje madhe, nëse ti këtë gjuar në një... As hapje nuk kemi thënë, kemi thënë nisje në një procesi statutor për përzjedhjen e kandidatëve për deputetë dhe kryetarë. Ore, ju jurist ashtu stëfaldi e përkufizon si jurist. Unë e them si gazetarë. Tani, a do hapet për dëja apo jo, kaq? Për dëja është e hapur mirë pretë. Ore, dera hapur ishte e pas derën hapur unë, pa mirë pretë. Mirë pretë për kontribut. Se ajo zonja tje në mirë priti dhe në urdhoni, tha në hapi derën, po nuk është kjo. Mirë pretë për kontribut, cilin do që ndanë njëtat parime dhe vlerë me ne dhe ka të gjithë hapsirën e nevojshme që çdo kush që dëshiron të përfshihet në çfarëdo lloj niveli angazhimi brenda Partisë Demokratike
ka të gjithë mundësit për ta realizuar këtë. Okej, dje, Gjermania ka marë presidencë e radhës bashkimit Evropian. Partia Demokratike edhe një status të Zotit Basha, po edhe në disa deklarata që keni bërë ju dhe homolog kolegë tuaj, më sakt në strukturat e larta të Partisë Demokratike, e quajnë si një avantaj shumë të madhë këtë për Shqipërinë, thoni ju, po e kuptojmë duke një sikur ju u mbështet Gjermania. Ka një mbështetje. Pse mendoni ju që Gjermania kritikon shumë dhe ashpër qeverinë dhe mbështet Partinë Demokratike? Gjermania ka qenë shteti i cili ka udhëhequr bindjen e disa prevendeve anëtare për t'i hapur dritën jeshile hapjes negociatave me Shqipërinë. Ka qenë shteti lider në këtë drejtim, ka qenë në mënyrë maksimale i angazhuar për të realizuar sa më parë hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe në këtë drejtim marrja e presidencës nga të Bashkimit Evropian nga Gjermania është një lajm i mirë për Shqipërinë dhe për të ardhmen tonë evropiane. Ka një gjë më konkrete? Pritet që të jepet më shumë vrull agendës tonë kombëtare të integrimit evropian. Gjermania ka qenë gjithmonë vendi i cili ka folur troç mbi situatën politike apo institucionale. Çfarë ndihme ku e shikoni ndihmën se dhe zoti Basha kështu e tha dhe se kuptova me fundin. Çfarë ndihme do jap Gjermania? Gjermania ka dhënë ndihmë dhe do vazhdojë të japë. Jo, në këto 6 muaj që do të Shqipëria të përmbush kushtet. Do të japë qeverisë keni fjalë. Nevojshme. Edhe po dohet vinë pushtet. Jo. Nëse juve mendoni që rrugtimi evropian i Shqipërisë si edhe në pushtet një parti, apo rëzon nga pushtet një parti tjetër, unë nuk ndaj këtë mendim. Unë gjykoj që... Juve të kancelarit e BES e keni bërë Shqiprin sot. Unë gjykoj... Edhe atë të pësës, kur them ju... Si? Nga e din ju këtë? Nga e din ju këtë? Po. Po, kjo është puna ime, më zdi këtë, në këtë që bëjt, në vispe se... Po, shumë ku e kemi bërë dhe qëfar kemi bërë? Ajo që ne kemi bërë... Ore, ashtu ka bërë dhe pësëja, ore. Ajo që ne kemi... Në përmjet kundështarëve politikë, sulmoni Shqipërinë. Ne nuk kemi sulmuar kur Shqipërinë. Më thuj një gjë që Partia Demokratike ka thënë në të mirë të Shqipërisë, atje në BE, që kjo është e mirë, po ju vini atje në zini Shqipërinë, e bëni blozë. Në asë një rast. Do thoni qeverinë. Asë qeverinë. Ajo që ne themi është që procesi integrimit evropian nuk mund të jetë një proces në letër, do të jetë një proces që garanton standarte. Shqiptarët e duan integrimin bashkimin Europian për shkak të vlerave që përfaqëson bashkimi Europian. Dhe është detyra e politikës, përfshirë dhe Partisë Demokratike, që të kontribojë që këto vlera të jetësohen në përditshmërinë e jetës institucionale, por dhe jetës së çdo qytetari. A jeni dakord, zoti Bardhi, që bashkimi Europian është treguar shumë e padrejt ndaj Shqipërisë, për të antarësuar atje duke e zgjatur dhe e bërë tërkuz procesin antarësimit e duke nëzirë kushte yçkla, nuk ka rëndësi se ka qenë PS-ja apo PD-ja në pushtet. A jeni dakord që Bashkimi Evropian është sjell shumë keq në këtë drejtim me Shqipërinë? Jo, nuk jam dakord. Kur t'jeni qeveri, do thoni jam dakord. Jo, nuk jam dakord. Serbia ka bërë 4 luftra, Serbia ka akoma persona të kërkuar për krime kundër njerëzimit, edhe është përpara një proces. Shqipëria është kret me ato të mira, me ato sherrë që bën Basha dhe Rama, po nuk mund të krahasohemi me Serbinë. Kjo është turp tani. Ne mund të krahasohemi me Serbinë. Me Serbinë, me thënë drejtë jo zoti. Mund të krahasohemi me Malin e Zi, mund të krahasohemi me Maqedoninë. Asme Maqedoninë. Okej, dakord. Si mund të krahasohemi ne me Maqedoninë që ka bërë luftë Maqedonia? Dhe Maqedonia ka bërë luftë, nuk mund të jemi ne mbrapa Maqedonisë, nuk mund të jemi ne mbrapa Serbisë. Ju jeni dhe juristë, tani vjen keq. Po kjo nuk e bën Shqipërinë të jetë në pozita më të favorshme me Maqedoninë, përkundrazi. Ajo që ne do duhet të theksojmë është që unë nuk di që Serbia të jetë furnizusi më i madh me kanabis në Europë.
nuk e di këtë. Po është furnizuesi më i madh i luftrave në Evropë. Sikundër si mund të krahasohemi ne me Serbinë? Sikundër nuk di që se u këtë gjë do të thënë kur të jetë zoti Basha kryeministër, ëh? Sikundër se njëta skemë është? Sikundër nuk di që Maqedonia të jetë furnizuesi më i madh me kanabis në Europë. Ka qenë me luftra? Faktikisht një popull. Serbia ka bërë luftra, Maqedonia ka bërë luftra. Po nuk ti të ketë në kriter që nëse ke bërë luftra në të shkuar, nuk futesh në bashkimin. Po jo, më ka, ata nuk kanë kërkuar falje, më kanë personat kërkuar për krime kundër njerëzimit dhe nuk kanë kërkuar falje. Shqipëria është kreta atë, më e shkelin me këmbë Shqipërinë. Unë këtë e them dhe kur të jetë nëse zoti Basha kryeministët. Njëtë problem do ketë zoti Bardhi. Okej. Okay. Nuk ndryshon ajo. Tani unë dua të them mendimin tim. Procesi integrimit është proces meritokratik, që do thotë ka disa kritere që do duhet përmbushen, që të kesh një rrugtim vijues në procesin e integrimit evropian. Kriteret kanë qenë të qarta, që nga viti 2014, ku ne morëm statusin e vendit kandidat, status cilin komisioni e rekomandoi që në vitin 2012, pra nuk ishte asnjë ngjecje në proces deri në vitin 2013. Ngjecja ka nisur pas vitit 2013. Sepse nëse Bashkimi Evropian të thotë si një nga 5 kriteret kyçe për vijimin e rrugtimit në Europë, luftën ndaj narkotikëve dhe krimit të organizuar, dhe Shqipëria zhndërrohet në parajsë të krimit të organizuar, dhe në parajsë të mbjedhjes kanabisit dhe rruga kryesore tranzit e drograve të forta, kjo nuk është përgjegjësi e Bashkimit Evropian, është përgjegjësi e qeverisë. Nëse Bashkimi Evropian të thotë do duhet të rrisësh profesionalizmin e administratës publike dhe ti merë një vrasës dhe përdënues dhe bën drejtor dhe ngrenë në majat më të larta të qeverisës vendit, kjo nuk është përgjegjësi e bashkimit. Ju keni merit për këtë, unë e pranoj. Kjo nuk është merit. Dekriminalizimi, e keni merit që kemi të, së më honi rria të. Kjo nuk është përgjegjësi. Kjo nuk është përgjegjësi e Bashkimit Evropian, është përgjegjësi e qeverisë së vendit. Detyra e Shqipërisë, detyra e qeverisë është të përmbush kushtet për të bashkuar familjes evropiane. Sa kohë nuk përmbushen kushtet, po përkundrazi për shkak të sjelljes qeverisë, këto kushte vinë dhe shtohen. Kjo nuk është përgjegjësi e Bashkimit Evropian, është përgjegjësi e qeverisë. Si do ta bëni ju këto nëse ju vinin pushtet zoti Bardhi? Ne jam 15 kushte. Se me çka kuptohet kushtet, asnjë kushte zot plotësohet. Ne do të kemi prioritet kombëtar çështjen e integrimit evropian të vendit. Së pari do të ketë siç është ka ndodhur në të shkuar luftë me tolerancë zero ndaj krimit organizuar dhe trafikut drogës. Nuk do tjetë Shqipëria kur gjatë qeverisës tonë parajs e grupeve kriminale për ta shëndruar Shqipërin nga një vënd me mundësi për zhvillimin e bujësis në vëndin e vetëm në Europë, ku çdo si përfaqe e gjelbër, është e gjelbër për shkak të kanabisit. Çdo si përfaqe. Po, çdo si masive ishte, pa diskutim masive, nuk mohohet kjo, po çdo si përfaqe, ka dhe fermer të ndërshëm dhe bujq që nuk mohon kanabis, po. Kjo nuk ka asnjë diskutim. Po, pra. Kur flas për jo, masive s'ka më se ka masive s'ka pas ndonjëherë. Po jo, 21 far, 21 ton far kanabis, u futën kaq mjafton kaq edhe kuptohet po. Po pikërisht pra, kjo është pengesa. 21 ton far kanabis. Kjo është pengesa që ne kemi për të vijuar rrugtimin ton drejt bashkimit. Po si do ta arrini këtë? Si do ta bëni këtë? Se kjo është përballë me krimin organizuar, e keni menduar mirë këtë apo? Se kështu tha dhe Rama, do vi tha dhe zoket më tha krim. Rama erdhi në pushtet në aleancë me krimin organizuar. Ne nuk do vim në pushtet. Premtimi i tij ishte që nuk do bëj aleancë me krimin. Ne se ka thënë asnjëherë, madje ka thënë edhe që s'më dikton askush me kë kamisi. Po nuk ka rëndësi kjo. Programi i Partisë Socialiste i vitit 2013, unë kam po ta dija këtë do ta kisha marrë me vete, po unë erdha për TPD, nuk do vjetë TPS-ja, dhe është një nga të veçantat, dhe është pikërisht siguria kombëtare, dhe aty janë gjithë. Asje diskutova fare, absolutisht duhet jetë kështu. Dhe jo, gati fjalimi ju, fjala juaj mu duk gati si e Ramës, përndaj. Absolutisht duhet këtë qenë kështu, sepse s'ka si ndonë ndryshe.
nëse analizon çfarë ka ndodhur 7 vite në qeverisjen e Edi Ramës, të kundërtën asaj do të gjesh në programin elektoral me cilën Partia Socialiste erdhi në pushtet në 2013. Pra në rast se në program është shkruar do të ketë luftë ndaj krimit të organizuar, realiteti është mbështetje ndaj krimit të organizuar. Nëse në program keq do të luftojmë trafikun e drogës, në realitet ke masivisht trafik droge. Nëse ke në program që do ulim taksat për 97% të shqiptarve, në realitet ke rritje të taksave për 97% të shqiptarve. Zoti Bardhi, ju keni drejt kur thoni që është rritur krimi organizuar, atë çështjen e trafikut drogës dhe të kultivimit dhe keni drejt për këtë. Unë mendoj që e njoh mirë këtë fushë dhe keni drejt, po problemi është që duke I shtuar dhe asaj që ju e thoni me shumë zell dhe politikisht, I bie që ju pret një betejë shumë e madhe nëse vinin në pushtet me krimin organizuar, pa diskutim. Me trafikantët, pa diskutim. Me ata që kanë abuzuar, pa diskutim. Tani e keni menduar mirë këtë po, që do përballen me ata apo do bëni si ata pse? Nuk do përballemi ne me ata, do përballet ata do përballen me ligjin. Po prit. Detyra, po ti do përballesh me ata që çkem me të, tani e ke menduar mirë këtë apo? Detyra jon, detyra jon. Jo, ka rëndësi kjo, ka rëndësi se është luftë e madhe kjo. Detyra jon është garantojmë zbatimin e ligjit. Jo nuk është luftë e madhe. Ti mund të rigjë, është thjesht dhe vetëm. Në këto 30 vjet s'ka dalë njëri, ëh. Është s'më rezulton kështu, më lejo të kujtoj që vetëm gjatë vitit parë të pushtetit të Partisë Demokratike, kur 92-shin Jo, në vitin 2005, me qindra grupe kriminale, u përbadhën me ligjin dhe shkuan në burg. Po, për Lazarati... Do duhet të vinte... U bërë qytet? Do duhet të vinte... mund të flasim dhe për Lazaratin. Do duhet të vinte në pushtet Edi Rama, që këta individ nga burgu të dilnin dhe të hypnin në karriget e pushtetit. Fal asaj që tashmë nuk e fshet dot askush, marveshjes që bëri Edi Rama me krimin organizuar për të ardhur në pushtet. Pra ndaj, kur folëm që pari për ato 1 milion vota, do duhet të rëgojmë kujdes, sepse në fakt, alianca e vetme që bëri Edi Rama në 2013 dhe në 2017, nuk ishte me qytetarët, ishte me krimin e organizuar. Pra ndaj, nuk I qëndroj as një premtimi që I laj qytetarëve, por I qëndroj stoik marveshjes me krimin e organizuar. Ne nuk kemi ndërmend vim pushtet në bashkëveprim apo bashkëpunim me krimin e organizuar, e përpasoj kemi gjithë vullnetin politik për të përballur krimin organizuar me zbatimin korrekt dhe korrekt. Do tregoni trim apo them unë, po kjo nuk ka asnjë diskutim. Trim të bën zbatimi I ligjit. Po kur të vinë ata thonë atje ty në kryeministri, ty, zotit Basha, atjerve, jemi ne, se ju po e thoni këtë që krimi ka pushtuar Shqiprinë, apo e thoni kështu? Kjo nuk ka diskutim. Atëre, kur krimi ka pushtuar Shqiprinë, si do përballen ju? Krimi nuk ka pushtuar Shqiprinë, krimi ka pushtuar qeverisje në vëndit. Në momentin që qeverisja vëndit shlirohet nga krimi organizuar, qeveria është në luftë me krimin organizuar. Në këtë moment nuk jam përballë njëra tjetrës, jam bashkarisht në një karrike. Dhe detyra dhe misioni jon I Partisë Demokratike, I opozitës, I çdo qytetari ndershëm këtij vendi është të bëhemi bashkë për të çliruar qeverisën e vendit nga krimi I organizuar. Zoti Bardhi, kam një pyetje të tillë. Ju me të drejtë thatë shumë opsione tuaj se çfarë do bëj Partia Demokratike kur të vijë në pushtet. Dhe do ndryshoj gjendjen, luftë ndaj korrupsionit, luftë ndaj krimit, Shqipëria do ndryshoj ekonominë e tjerë e tjerë. Pse duhet të besojmë juve? Së pari, sepse ne kemi një alternativë konkrete që ja ofrojmë qytetarëve shqiptarë. Së dyti, sepse gjatë gjithë kësaj periudhe kemi treguar me provat qarta që duam të vim në pushtet, në bashkëveprim me qytetarët. Dhe nëse një qeveri vjen në pushtet me votë lirë qytetarëve, do të jetë e detyruar të mbrojë interesin e qytetarëve. Kjo është arsyeja, është shumë e thjeshtë, do ishte shumë e thjeshtë për Partinë Demokratike, që kur ka përballë një kundërshtar I cili ka rreshtuar bandat apo grupet kriminale në të gjitha qytetet e Shqipërisë,
të gjente grupet rivale të këtyre bandave në këto qytete dhe t'i kthente zgjedhjet në përballje mes bandave kriminale. Besoj biem dakord që siç një parti e caktuar politike ka mundësi të marrë dhe të ketë mbështetjen e një grupi kriminal, të njëjtën mundësi mund ta ketë edhe një parti tjetër politike apo jo. Mirpo ne nuk kemi zgjedh këtë rrugë. Ne kemi zgjedh e para të qëndrojmë përballë kësaj partie politike që shkundështari ynë politik dhe bashkëpunëtorëve të tyre që janë organizatat kriminale dhe të përpiqemi të bëhemi bashk me shumicën ndërmuese të qytetarëve shqiptar për të qenë përballë tyre. Dhe në momentin që ne do të vim në pushtet, ashtu siç edhe do vim me votën e këtyre qytetarëve, sigurisht do të qëndrojmë çdo premtimi dhe çdo zgjidhje që kemi ofruar gjatë kësaj periudhe, sepse marrveshjen do ta kemi me qytetarët normal të këtij vendi. Zoti Bardhi, dakord për këtë që thatë, po ndonjë gabim Partia Demokratike ka bërë në mënyrën se si ka funksionuar në këto 7 vjet në opozitë? Pa diskutim. Mund ta thoni një? Jo në gabim kështu kotë, në gabim thelbësor. Ku punohet gjithmonë gabohet. Po? Kjo është një parim I njohur. Unë nuk jam këtu sot për të bërë bilancin e punëve, pa diskutim. Ju bëni pyetjet, unë jap përgjigjet e mia. Po kështu do vinim në pushtet, duke dhënë përgjigjet tuaja. Jo, unë jap përgjigjet e mia në kuptimin që unë nuk mund të them kurrë. Na thoni një gabim, disa e bukur do ishte çfarë politikani modern do ishit ju që thotë. Po, kemi bërë gabim, kemi bërë këtë, dhe nuk do ta bëjmë më. Pse ku është e keqja këtu? Po kemi bërë gabim. Po më thuaj gabimin. Por nuk jam sot këtu për të bërë analizën e veprimtarisë Partisë Demokratike në 7 vite. Sepse nuk është ky Po pse nuk e thoni që bëhet gabim që ikët në zgjedhje dhe do zhvillohet mandatet? Për ato un kam një bindje që nuk kemi bërë gabim. Nuk të rriqeni, E keni lënë Shqipërinë me kuptim të ekzekutiv të përkundrazi i kemi shërbyer interesit publik, duke lënë me një anë interesin personal. I kemi shërbyer interesit publik, sepse opozita nuk mund të jetë kur fasadë pushtetit. Nuk mund të jetë kur fasadë e qeverisë. Ai ky është fjalim, ëh? E keni lënë Shqipërinë me komitet ekzekutive? Shqipërinë me komitet. Jeni ju fajtor, po më. Shqipërinë me komitet ekzekutiv e ka lënë Edi Rama. Jo. Edi Rama mori pjesën në zgjedhje, është rregull. Po pa diskutim që Edi Rama merr pjesë në zgjedhje. Ju ikët? Edi Rama merr pjesë në zgjedhje. Po se do ta bëj pse janë nesër? Ç'do bëni ju? Ku nuk garanton po ne nuk ikëm se kishim qejf tik. Po ata kështu të thon, sepse nga dëshira do ikim unë thotë. Jo. S'futem në zgjedhje. E bëri po doja, po bëndën. Nuk mund të thot ashtu sepse ne kemi treguar dhe në të shkuar në vullnet për të garantuar zgjedhje të lira dhe ndershme. Dhe e gjithë betejë ajo në gjatë gjithë këtyre viteve, pra betejë 7-vjeçare, ka qënë pikërisht për të garantuar zgjedhje të lira dhe ndershme. Jo thjesht sepse na pëlqen termi zgjedhje të lira dhe ndershme, por sepse realisht zgjedhje të lira dhe ndershme janë e vetmja garanci për të patur qeverisje normale në interes të qytetarëve. Dhe I gjithë veprimi apo aksioni jonë, që lidhet me djegjen e mandateve, apo mos pjesëmarrjen në zgjedhjet e palishme antikushtetuese vendore të 30 qeshorit, ka patur si qëllim pikërisht këtë, të jap fund një herë për gjithmonë në pas 30 viteve demokraci, deformimit të vullnetit të qytetarëve. Detyra jonë në vitin 2020 është që të garantojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Zoti Bardhi, ju e keni kritikuar shumë reformën në drejtësi. Jo vetëm ju personalisht, por edhe disa juristë shumë të rëndësishëm dhe të zotë në PD, se jeni një grup juristë që unë I them sekti juristëve në Partinë Demokratike, pozitivisht, jo sek negativisht. Tani, çfarë do bëni ju me reformën në drejtësi kur të vini ju në pushtet? Konkretisht, kjo, mos më thoj edhe për këtë që s'jam këtu për të dhënë kësaj përgjigje. Nuk ka përgjigje për Si? Nuk të kam thënë për asnjë pyetje, do të them. Ke rëshqitur një 3-4 pyetje me rëshqitur tani. Nuk të kam thënë asnjë moment që s'do të jap përgjigje. Kam dhënë gjithmonë përgjigje, por ndoshta nuk kam dhënë përgjigjet që ju të dëshironi. Jo, kur si e përgjigje, natyrisht unë s'kënaqem. Unë me veten time mendoj që kam dhënë përgjigje, por nuk ka rëndësi. Tani mjeshtrat e PR-it, do të thonë, kanë nuk ka dhënë një këshim kush e di sa të mirë te kjo. Okej. Çfarë do bëni? Ne qëndrimi I Partisë Demokratike ka qenë gjithmonë koherent
lidhur me reformën në drejtësi. Po? Ne kemi kërkuar që reforma në drejtësi të jetë e vërtetë. Po? Sepse pas 25 viteve të një drejtësie të deformuar, kishte ardhur vërtet momenti për patur një reform të vërtet në sistemin e drejtësisë. Po? Dhe ajo që ju quani kritik, në fakt nuk ka qenë mirëfilltazi kritik, por ka qenë një angazhim serioz i Partisë Demokratike për të kontribuar që reforma të ishte reale dhe të mos shërbente si mundësi që qeveria apo faktorë të ndryshëm të deformonin reformën. Ne do të garantojmë zbatimin korrekt të reformës në drejtësi dhe do të si, bëjmë atë që jemi duke bërë. Do ishte ata pasos do vinit PD-s? Ja, këtë do thoja. Do të bëjmë atë që po bëjmë dhe tani. Nuk do ndërhyjmë në çështje që lidhen me organet e pavarura të sistemit të drejtësisë. Po është kjo është çështje juaj, nëse më besoni apo jo, unë si që ju Partia Demokratike nuk do ndërhyj fare në nëse Shqipëri jemi ne do ndërhyjni gjithçka kemi të. Partia Demokratike ka patur rol edhe në ngritjen e organeve gjatë kohës që ishte në parlament, edhe në ngritjen e organeve të reja të sistemit të drejtësisë. Dhe nuk ka bërë asnjë ndërhyrje me asnjë emër të vetëm për të kapur apo kontrolluar organet e reja të sistemit të drejtësisë. Partia Demokratike, edhe pse ka zgjedhur gjysmën e antarëve të organeve të vetingut, ka zero kontakt nga momenti që ata njerëz, ata individ, janë votuar në parlament, ka zero kontakt me se cilin për këtyre antarëve. Që do të thotë, si vërtetojnë këtë? Vullneti, ju jeni gazetar, keni forma tuaja për ta vërtetuar. Ajo që unë e pohoj me përgjithësi të plot, është që asnjë zyrtar i Partisë Demokratike nuk ka ndërhyrë për një çështje të vetme në organet e vetingut. Okay. Nuk ka ndërhyrë në një çështje të vetme të asnjë institucioni të ri të sistemit të drejtësisë. Dhe kjo tregon vullnet të plot dhe të qartë politik që qëllimi jon ka qenë të garantojmë për herë të parë një sistem të pavarur drejtësie që i shërben qytetarëve dhe nuk i shërben partive politike. Të njëjtën qasje që kemi ndjekur gjatë kësaj periudhe, do të vijojmë ta ndjekim edhe në qeverisjen e vendit. Është fakt tashmë që Partia Socialiste dhe qeveria kontrollon çdo organ të sistemit të drejtësisë. Besoj për këtë nuk ka as dyshim. Do t'ja lini tëra juve dyshim askush. Nuk ka dyshim askush. Po ja keni lënë tëra juve. Komitet ekzekutiv, të gjitha pushtetet i keni dorëzuar. Ne nuk ja kemi lënë. Ne kemi mbajtur pozicionin ton që na diktonte Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Dhe nëse ju më kërkoni llogari pse ne kemi respektuar Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, përgjigjja ime, kjo është pyetja juaj, s'është pyetja ime. Përgjigjja ime, po do bëjmë edhe një herë një pyetje retorike, përgjigjja ime është që ne do të vijojmë të zbatojmë Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Zoti Bardhi, është gjë e mirë për vendin, për Shqipërinë që të ketë rotacione politike dhe kjo gjë besoj që gjithë shqiptarët që duan një Shqipëri më të mirë e mendojnë këtë gjë. Mirë po do prishej rregullin nëse Partia Socialiste do fiton në mandat të tretë dhe Partia Demokratike përsëri do humbiste. Se tani nëse do themin e normal, se nuk e dim, nuk mund të flasim se çfarë do ndodhë të ardhmen. Po pyetja ime drejt për drejt që kam frikë se prapë do më rreshkasësh, prapë nuk do më japësh përgjigje. Nëse humbet çfarë do bësh? Nuk po them çfarë do bëj zoti Basha, po juve si sekretari i përgjithshëm. Nëse Partia Demokratike humbet zgjedhjet 2021, çfarë do bëni personalisht? Partia Demokratike. Ju. Partia Demokratike. Ju, zoti Bardhi. Pra unë, do dalë edhe unë, po do flasë njëherë për Partinë Demokratike. Ju e ka marrë këto përgjigje. Partia Demokratike do të fitoj bindshëm zgjedhjet e arshme. Si e dini këtë? Sepse si sekretar i përgjithshëm, kam akses të përmuajshëm në të dhënat që përpunohen nga vërtimet qytetare, qoftë të Partisë Demokratike, qoftë qeverisë, qoftë edhe të vërtimeve të pavarura.
që Partia Demokratike dhe Koalicioni Opozitar jo vetëm I fiton zgjedhjet e ardhshme, dhe këtë e di dhe Edi Rama, por I fiton bindshëm. Bindshëm që do të thotë sa përqind më shumë. Nuk do I hy përqindjeve. Jo, se zoti Mishani tha është 8 pikë më lart për shkak. 10 pikë. Unë nuk dua të jap përqindje duke qenë se çdo muaj Partia Socialiste vjen në rënje. Ndërsa Partia Demokratike dhe Koalicioni Opozitar vjen në rritje. Por e rëndësishme është që në zgjedhjet e ardhshme ne do të jemi fitues. Dhe merita për këtë nuk do t'i përkas as partisë demokratike, po kujt? Kurse si sekretarit përgjithshëm të saj, por qytetarëve. Kjo është kështë bazive dhe një qytetarëve. Po I që se fitoni, ju me do t'a keni merita dhe një... Kjo do t'jetë merit e qytetarëve shqiptarë. Po jo, qytetarëve shqiptarë, ku din gjatë a I atje, thashën e tjenë majtë malit atje. Përbal një pushteti, po okej, unë daj tjetër qëndrim që a I majtë malit mundi më shumë se sa mua këtu në qëndër të... Po dite a I majtë malit më shumë se sa ty këtë qërëja, ty di masaj. Të qëndër të qyteti. Po dhe të kemi vënë aty të një? Po unë nuk I parajgjykoj do të njerëzit nga pasi që Pa diskutim, po edhe njerës jetojnë në majtë malit, mund të kënë të njëtën përgatitje edhe të njëtën... Unë nuk di dhe mësot për e të papët gjoj që në majtë malit mund të kënë përgatitje të lartë për e të papët gjoj. Unë di që figura... Asi figura rëndësishme në majtë malit nuk është. Unë di që figura të rëndësishme të shtetit shqiptar kanë ardhur nga... Nga majtë malit? Kanë ardhur nga zona të larkëta të Shqipërisë, kanë ardhur nga zona rurale, kanë ardhur unë nuk... Edhe fa I Konica, tani Konica nuk ishe Parisi, po ama zdendja si zdendja farë atje, për shemë, po themë. Oke, I bërë e bisht tani, do me thënë kishe një tërheqje, po nuk arëm. Tani këtu e mi hërtokë, nuk kemi... Po pra, që do të thotë, nuk do të duhet paragjykojmë asë një qytetarë, mendimim, Pastaj është çështje tjetër. Merita do t'i takoj qytetarëve që kanë kuptuar që vendi ka nevojë për një qeverisje normale që buron nga njerëz normal, nga qytetarët normal të këtij vendi. Nuk ka asnjë shans që Partia Demokratike dhe koalicioni opozitar të humbë zgjedhjet e ardhshme. Zoti Bardhi, çfarë do bëni ju nëse Partia Demokratike humbet? Viti 2017 ishte një vit I mbrapsht për Shqipërinë përsa I përket standardeve zgjedhore, besoj bijem dakord të dy që ishte nëse Partia Demokratike humbet zgjedhjet, zoti Bardhi çfarë do bëni? Procesi më skandaloz. Fotografi regjizori ka thënë. Po. Skandaloz I standardeve zgjedhore ishte niveli më I lartë I përfshirjes grupeve kriminale në zgjedhje, ishte niveli më I lartë I blerjes votave dhe Partia Socialiste ishte humse për balë koalicionit opozitar. Pavarësisht se situata politike në atë moment nuk mundsoj hyrjen si një koalicion opozitar I gjitha partive që janë sot në koalicionin opozitar, por shifrat dhe numrat edhe pas ati deformimi tregojnë që Partia Demokratike koalicionit opozitar ishte fitues. Prandaj përgjigja ime për herë të gjashtë, është që nuk ka asnjë shans që Partia Demokratike të humbë zgjedhjet e ardhshme. E do 7 tharë, histori bëhet për 7. Okej, mund ta shtoj edhe një të 8 nëse më lejoni, sepse dua të t'jap edhe një fakt. Vetë zgjedhja e Edi Ramës gjatë tyre 2 muajve, nuk po dua të analizoj më gjatë, tregon që është humbës. E nisi me tentativën për të kapë dhe të kontroluar komisionet zgjedhore, sepse synonte që në përmjet kontrolit komisionet zgjedhore të deformonte në tavolinë rezultatin zgjedhor dhe është duke vijuar me një manover tjetër për të ndaluar me liq koalicionet para zgjedhore. Në ndodhë ajo? Mund të ndodhë ajo? Jo, ajo nuk mund të ndodhë, sepse ka një marveshje politike mes forcave kryesore politike. Ne si opoziti jemi të vendosur të qëndrojmë asaj marveshje, besoj unë dhe qeveria, për shkak se është edhe një prej 15 kushteve të bashkimit Europian, do duhet dhe do t'i qëndroj marveshjes politike mes forcave kryesore politike në vënd. Dhe pyetja e fundit, nëse do fitoni, se s'ma dhatë këshu, do thënë, që do bëni të përinë qëpë, se do fitoni zgjedhjet? Kur të fitoni do duhet jetë pyetja me sakë? Cile do është puna e parë që ju do bëni për gjithë shqiptarë, që me të vërtet e keni në agendë, që këto do t'a bëjmë, sa të vim për shtetë, do merëmi me këtë gjë?
besojon që një nga vendimet e para të Partisë Demokratike dhe për shkak sepse ka dy akte të firmosura të një zotimi publik, do të jetë anullimi projektit të ndërtimit të kullave dhe të një teatri të deformuar kombëtar. Pra, do duhet marr Dhe vendimi parë, ky do jetë? Një ndër vendimet e para do tjetë ky, si kundër, kemi dhe një zotim tjetër për të dëmë shpërblyer banorët e UNAZ-ës mbi dëmin e shkaktuar nga një... Sa vota ka atje, zotim Bardhi? Një, nuk ka rëndësi vota, zotimet publike janë zotime publike dhe një qeveri do duhet të japë llogari. Vetëm bani premtimin ose mos llogari me gishtin goja ta dhe do duhet të japë llogari për çdo premtim që ka bërë në fushat zgjedhore. Dhe duke qenë se ka dy zotime publike, këto do të jenë, po them unë, mund vendimet të para të qeverisë tonë, si kundër, çështje që lidhen me një sistem tjetër taksimi, dhe çlirimin e biznesit nga kjo mbytje që i ka bërë qeverisja 7 vjeçare e Edi Ramës. Kanë shumë pyetje të tjera në fakt, po un kam përshtypjen që ju do duhet dilni edhe më shpesh në Tiranë sepse do duhet verifikoni ekzistencën e frymës dhe mund të lëmë një sekretarin e përgjithshëm dhe të informosh. Mund të lëmë një intervistë tjetër në ditën e vijim për të vijuar pyetjet që kemi. Okej. Gjithsesi zoti Bardhi, unë ju falenderoj për bisedën. Ishte shumë kënaqësi. Biseda unë e synoj gjithmonë të jetë profesionale, nuk është bisedë thjesht për të konsumuar diçka, por unë e vlerësoj këtë gjë dhe ju falenderoj. Faleminderit juve për mundësinë. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.